është i vogël, por as ky nuk pëmbushet. Me dorëheqjen e prokurorëve serb nga Prokuroria Themelore e Mitrovicës, objekti që përhetuesit është i papërshtatshëm për punë, mbeti gati bosh. Ani se këto me vendim të këshillit prokurorial u transferuan dy prokuror të përhershëm, kjo nuk po konsiderohet zgjidhje. Bile krye prokurori Ismet Ujkani po paralajmëron se me rastet situata veç po këtësohet. Konsideroj në rast se nuk ndërmerë dishka në raport me gjetin në dëni zgjidhje, situata gjendja do të vështërsohet akoma. Për arsye se numri lëndëve që është të rritë, domthonë është në rritje si për numri lëndëve të pakryme dhe atyre që po vinë. Për mungesat të ngjashme po ankohen edhe prokurorit e tjera ku nuk pati dorëheqje masive. Numri i vogël i prokurorëve në 3 departamente, si pasoj avancimeve, pensionimeve dhe levizën brenda sistemit. Numri më i madh i rasteve të pakryera është në departamentin e përgjithshëm, e këtu për shkak se është numri i vogël i prokurorëve. Këta druajnë se nuk do ta përmbushin planin e këtij viti me stafin që kanë. Unë jam shumë skeptik se nuk do të mund të arrijm për shkak të levizjes së prokurorëve. Për këta jo veç, KPK vendosi që Prishtinës, që dikur kishte më shumë se 53 prokuror, e tash i kanë mbetur veç 45, t'ia sjell edhe 6 që do t'i marrë nga prokuroritë e tjera të vendit. Kjo nuk është zgjidhje, po thonë nga shoqëria civile që po kërkojnë konkurse të reja, jo veç bartje të prokurorve. Këshilli Prokurorial i Kosovës duhet të bëj kalkulimet e saj, se është një institucion dhe një organ i cili vazhdimisht duhet përcjell punën e prokurorive. Konkursi i fundit i KPK-s kërkon 28 prokuror të rinj, 4 nga këto pozita janë për serbët.